I dërguari special i SBA-ve për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Grenell, është pritur nga presidenti vendit Hashim Thaçi. How are you? Në këtë darkë pune, presidenti Thaçi dhe ambasadori Grenell diskutuan për zhvillimet e fundit politike, por edhe për procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Grenell tha se SBA dëshirojnë të shtyjnë përpara rifillimin e dialogut Kosovë-Serbi dhe përfundimin e tij me marrëveshje finale. We want to make progress in this region, in Kosovo, in Serbia on the economic front. Young people need jobs. This is the mantra of the Trump administration. Duam të zhvillojmë ekonomikisht këtë rajon në Kosovë dhe Serbi. Të rinjet kanë nevojë për punë. Kjo është politika e presidentit Trump. Duhet të hapni punë e zhvillim ekonomik, sepse qytetarët e meritojnë. Ne do të nxisim qeverit dhe lideret në Kosovë dhe në Serbi të u themi, shikoni njerëzit, nisni të hapni punë të reja. Komuniteti biznisor në SBA e në Evropë dëshiron të vi këto, por s'mund të bëj këtë nëse ka konflikte politike. Kemi shumë projekte e ide që do të krijojnë energji, ekonomi, por veçanërisht punë që paguhet mirë. Presidenti Trump ka qenë i përqendruar në këtë, duke thënë, kur keni ekonomi të zhvilluar, çështjet politike bien, sepse atëherë njerëzit përqendruan në jetën e tyre të përditshme. Për këtë jam këtu dhe s'dua të kyçem në debate politike, sepse kjo po na lën prapa. Dua të shikoj problemet që i kemi e më pas të i qojmë Kosovën dhe Serbinë përpara. Presidenti vendit Hashim Thaçi tha se ashtu siç u arrit marrëveshja ajrore Kosovë-Serbi me mbështetjen e SBA-ve, beson edhe në marrëveshjen e paqes midis dy shteteve. Ajo që të tjerë nuk kanë arritur ta bëjnë, është duke bërë ambasadori Grenell dhe administrata shteteve të bashkuara të Amerikës. Roli i SBA-ve në këtë proces është i jashtëzakonshëm dhe i pazëvendësueshëm. Kam besim të plotë në leadershipin e presidentit Trump. Do të arrim dhe të marrëveshja finale mes shtetit Kosovës dhe Serbis, e kjo do t'i ndihmo shumë zhvillimit ekonomik, progresit, paqës dhe stabilitetit. Ndërsa sa i përket formimit të qeverisë re, ambasadori Grenell bëri të ditur se SBA nuk ka ndonjë parti favorite për formimin e qeverisë. The second question, no, I don't. Jo, nuk kam. Në anën tjetër, presidenti vendit Hashim Thaçi tha se i mbetet Albin Kurti të gjej partner për formimin e qeverisë pas nominimit për kryeministër. Unë kam nominuar kandidatin për kryeministër me kërkesën e tij, kryetarit e partisë së parë. Tash mbetet partive politike që të punojnë dhe ati personalisht të gjej partner dhe të bëj shumicën e mjaftueshme që të votohet në Kuvendin e Republikës e Kosovës. Ambasadori Richard Grenell nesër pritet të takohet edhe me disa prej përfaqësuesve të partive politike. Në orën 11:30 Grenell do të zhvilloj takim me kryetarin e LDK-s Isa Mustafa në selin qendrore. Pas vizitës në Kosovë, Grenell do të takohet edhe me presidentin e Serbisë.